projektligji i shumë diskutuar që pritet të zbardhrasin e deputetit demokrat Hajdari, ka mbritur sot pasdite në duart e kryeministrit Majko. Pas disa javësh pune në selinë e demokratëve, tashmë i përfunduar ai është përcjell kryeqeveritarit nga nënkryetarja e parlamentit Topalli dhe deputeti Ngjela. Vet Majko, i cili që në takimin e 21 vjetorit u angazhua të mbështesë çdo iniciativë që do të ndihmojë gjetjen e vrasëve të Hajdarit, u shpreh sot se tani me studimin e projektligjit do të merren ekspertët ligjor vendasë të huaj. Më pas, nga qeveria, materiali juridik i propozuar nga opozita do t'i përcillet parlamentit për diskutim dhe miratim.